بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. الله ينفعل اندري صلوات من بيغامين عليه الصلاة والسلام درغوي يمي نفردم سيت لجراطة رث بيغامبر وت الله ذو الجلال نيرزبه ما ضلوم ذا ما تمير تخ الله جل جلاله وجل شانه نيرز تسلت الله ذو الجلال إكا درغو نك الدنيا بشخاق نيرزيمت بار نيرزيمت برجسي dhe Allahu Gjelle Gjelalu dhe Gjelle Shanuhu i ka urnu pejgamber që ti urnojnë të tjerë për të mirë dhe ti ndalun nga e keqja. Dhe sot kemi për të folë rrëth një pejgamberit madhë të Allahu Dhul Gjelal që ka emnin Sulejmani Alehi Salatu Veselam. Sulejmani Alehi Salatu Veselam ka qenë pejgamber dhe djal i pejgamberit Alehi Musselam. Ka qenë djal i Davudit Alehi Salam pasi që Davudit Alehi Salatu Veselam vdesë dhe del prej saj dunjaje, Benu Israel, popullit ti, mërziten shumë dhe marrin pjesë në ditën e varrimit aqë shumë njerëz dhe aqë shumë kalablaki madhe dhe aqë mërzije madhe, mirë po njeri prej tyre thot tash e kemi dhe një pejgamber tjetër dhe nuk kam bet kjo tokë dhe ne si Benu Israel s'kemi mbet pa pejgamber, po e kemi edhe Sulejmanin Alehi Salatu Veselam, pejgamber, djali pejgamberit. Gjithashtu, Sulejmani Alehi Salatu Veselam po e gëzon një autoritet, një dashuri, një respekt të popli i babes së ti, të popli i Davudit Alehi Salatu Veselam dhe njerëzit pëdojnë, pënderojnë, përrespektojnë, po e ndëgjojnë Sulejmanin Alehi Salatu Veselam. Sulejmani Alehi Salam e merë timonin e shtetit dhe ka qenë pejgamber, gjithashtu ka qenë edhe mbret, udhëhec i krejt ati vendit dhe ati poplit. Njëherë, Sulejmani Alehi Salatu Veselam del me ushtrin e vetë, se që dini që Allahu Dhul Gjelal prej mrekullive, Sulejmanit Alehi Salatu Veselam e ka dit edhe gjuhën e shpezve, e ka dit edhe gjuhën e shtazve, e ka dit edhe të mirët vesh, edhe me gjallesa, edhe me gjithë. Mirë po, Allahu Dhul Gjelal ja ka mësu që të ketë në nënbikqyrin e vetë, ose në nësundimin e ti, edhe shejtonët, edhe gjitha gjallesat dhe krijesat e Allahu Dhul Gjelal. Prej mrekullive, ti gjithashtu ka qenë edhe fryma, era, me të cilën e ka pas mjet udhëtimit dhe ka udhëtu me te ka a i ka dashtë. Dhe ka qenë sundimtar i krejt botës, ka sundun lindje dhe në perendim. Dhe këtë kjo ka qenë nën bikqyrjen e Sulejmanit Alehi Salatu Veselam. Një vit kishte marrë një thatësi, një nxehtësi e madhe, ku dhe Sulejmani me ushtrinë e tij duke lëviz prej një vendit një vend tjetër, po e nin një za të cilën nuk po e nin pjesa tjetër e ushtrisë ose e popullit Sulejmanit Alehi Salam, po e nin një milingon, një bobrec, i cili po e lut Zotin Dhul Gjelal, po i thot o Allah, ja Rabbi, na lëshon shi dhe mos e ndërprej shiun dhe mos e ndal shiun për shak gjunahëve të poplit Sulejmanit a.s. Dhe Sulejmani po mahnitet dhe po habitet me këtë fjalë dhe i thot poplit vetë këthenu se Zotit Dhul Gjelal për hatër këtyne milingona, Zotit do t'i mëshiron këto gjallesa dhe Zotit Dhul Gjelal dhe t'nalëshëshje dhe neve. Gjithashtu, është një rast prapë interesant me Sulejmanin, kur duke kalu me ushtirin e ti, po thot po dhejtë si këtë milingona, ja ju e nemble të t'khullu me se, kine kumë, o ju, bobreca, futnu në shpelat e juva, në përshtepit e juva, për shak se po vjen Sulejmani me ushtrin e ti, dhe më shifnu, largonu, se ka një ushtrit të madhe. Sulejmani a.s. ka qenë një pejgamber i cili dhe mret, i ka të bu këtë ushtrin e vetë, parin e ti, njerëz, shejton, shpez, gjallesa tjera, të cilat ka marë pjesë në takimin e ti, në vendin ku ai është taku me ta. Është këshillu, ka marë vendime, dhe ka jetu jetën e ti shtetërore. Njëherë, Sulejmani a.s. po e shef që Hudhudi, një prej shpezve të ti, që nuk ishte prezent në adit. Dhe Sulejmani a.s. e thët një fjalë të madhe, të cilën e ka regjistru Zotin Kur'an, thët, me li le ara Hudhud, shka kom une që nuk po e shef Hudhudin. Dhe nuk thët, shka ka Hudhudi, që ka piku të thët në gjuhën Shqipe i cilis ka arte unë, po unë e shkakom që aju idhnu. Dhe nga njëherë edhe ne si njerëz, duhet të them këtë fjalë.
shakomune që baba u i dhnu, shakomune që nana është i dhnu, shakomune që kojshia nuk po mfulin, shakomune që ajë tjetëri nuk po mviziton, shakomune që filani së më përshëndit, dhe mu se ale e fajnë ati me thënë qka ka ajë pse nuk po përshëndit mu. Dhe kjo është ende një emet e jona që momenti kër nuk përshëndit dikosh, tu ajë shaka pse së më mfulin, jo i ndëruar, tu unë e shakom pse ajë nuk më mfulin. Dhe Sulejmani a.s. thët, pse hudhudin, shakomune që s'ka ardhë hudhudi? Rase e ka, ndonje, arsyet madhe që nuk ka ardhë, atër do t'ja fali. Pa rase nuk ka arsyje dhe nuk ka ardhë në këtë mledhje, atër unë do t'i hakmirëm këti zogut ose kësaj shpenë. Mirë po, mase që vjen hudhudi, shkënte Sulejmani a.s. dhe i thëtë o Sulejman, e këmë zbëllu dhe këmë gjithë një popull një menë. Dhe Sulejmani ka qenë në Palestinë. Dhe prej Palestinës ka shku hudhudin një men, ati e kom gjithët një gru e cila ishë sundimtare, po sundojke në atë vend, ishë në breti tyre, dhe popli ti isaj dhe kjo vetë po e adhurojshin dilin për zëtë. E thish ishin adhurur të dilin. Dhe e kishte një ushtrit madhe o Sulejman, dhe e kishte një shtepit madhe, një front madhe. Sulejmani Alehi Selam, ja shlu një letër dhe ja ebë hudhudit dhe ja qënë hudhudit ajo shpen dherit e ajo mbretresha që i kishte emin Belkize. Dhe i thot Belkizes, unë jem mbreti dhe jem pejgamberi Zotit dhe ju duhet që të nështrohni dhe të besoni Allahun për gjelal, për këtë arsye kom ardhën e thot këtë dunja që njerëzit me ishti me adhuru Zotin për gjelal dhe jo me adhuru dilin ose hanën ose token ose ndo një pot ose idhuj. Po me adhurut vetëm në Allah Dhul Gjelal i cilit ka kriju, i cilit furnizon dhe i cili prap ta merë shpitin dhe taj do të kthehesh. Belkizja i thirë shiltarët e saj dhe thot kush prej neve me ndonë se qka do të baj me këtë njeri, me këtë mbret, i cili paska një fuqit madhe, paska një ushtrit madhe dhe ko ka pejgamber i Zotit si që a i po thot në letrën e ti të shkrume. Po i thojnë disa prej mbretve, ne jemi me ushtri matë vogër dhe dohet që ti nështrohemi. Dhe disa për tyre dhojnë, oj Belkise, oj mbretresha jonë, ti qojmë këti njeriut, dukat, pasuri, dhe këtë që a kemë na t'jadhojmë ati, si loj rëshveti, si loj mashtrimi, nëse ka për qëllim karierën e ti, nëse ka për qëllim pasurin e ti, dhe të mërë atë dhe neve do t'len rahat. Mirë po, Sulejmani a.s. me këthen komplet atë pasuri dhe komplet atë dukat dhe atë florit e cilin ja kështë dërgu paria e kësaj mbretreshe, Belkises dhe thot, une nuk du për juve asë një gja, po du që ju të adhoreni Zotin Dhul Gjelal një. Dhe shkon gjithashtu këthet aj karavan, aj grup njerëzish me atë flori dhe Sulejmani a.s. thot, parise vetë kush mundet më apru Belkisen këtu dhe të shef fronin temë. Dhe njëri prej ty në thëtë dërisa të të qohësh dhe të ulesh prej vendit tonë, unë e ta bifëronin e Belkizet bashkë me Belkizet. Dhe njëri prej ty në thëtë dërisa të mbëllë sytë dhe të hapsh, unë ta bif Belkizet në këtë vend. Dhe Belkizja vjen të Sulejmani a.s. Kur Belkizja arrin në fronin e Sulejmanit a.s. e shëf që Sulejmani e paska një front madhë. Dhe momenti kur futet në fronin e Sulejmanit të mbretit madhë, pejgamberit Allahu Dhul Gjelal, e merë fustanin e saj dhe ngrit lartë se me ndonë që është uj, thëtë Sulejmani mos e ngrit fustanin për arsye se nuk është uj, po është dukati cili është nxirë nga thelsia e detit dhe shkon val, val dhe duke si kurse është deti dhe uj, ndërsa kjo është flori dhe është dukat. Në atë ko, Belkizja e pranën fen e Sulejmanit fen islame, alehi salatu vësala, dhe bajt një prej mbretreshav të cilat e adhurojnë Allahun Dhul Gjelal dhe kështu kalon jeta e Belkises me Sulejmanin alehi salatu e selam. Gjithashtu Sulejmani alehi selam mbret i madh dhe njëher ishte dal me njerës e ti, me parin e ti, këshiltart e ti dhe disa prej njerësve prej ushtrisë e ti i këshin marrë kuajt dhe bëjshin gara me ta. Sulejmani u mahnit me atë ushtrin e madhet e ti, me kuajt të cilat vraponin me ta ushtria e ti, mirë po, u mahnit dhe u habit mas tyre, i shkoj namazi i ikindis. Dhe kure namazi akshamit, e hetoj që nuk e ka falë namazin i ikindis, i urdhën ushtrin e vetë që ti prejnë ta kuaj dhe tja u shpërndojnë fukarave mi hangër, për arsye se
thët kjo knaqësi të cilën unë sot e përjetova, ma hupi namazin e i këndis. Kështu që të thej atë krenarin tem dhe ata që unë u mashtrova mas tyne dhe mështë ketë mundësi të mashtrën këtë dunja ma askush. Gjithashtu tham që Sulejmani a.s. i kishte nën bikëqyrjen ose nën sundimin e ti edhe shejton ose e gjind, për të cilët Zoti Dhul Gjelal në ka thonë në Kur'an, inne shejtane kene li linseni aduën mubina, shejtani është armiku i përbetum i njeriut, dhe gjithë pejgambert, pasi që i kanë vdek, shejtan i kanë marë poplën e tyre dhe i kanë lajthit për rrugës drejt. Për asaj rrugët e cilën Allahu Dhul Gjelal e ka të regu dhe ju ka thonë pejgamberve ti me të rasu dhe ne si ymet i tyre me shku rrugës se Allahu Gjeleshanu hu. Sulejmani po e din shumir që ras e vdes dhe do të vdes dhe e din që a i vdes, shejtan të malkuar poplën e ti do të lajthitin mas një kohë, jo me njëherë. Dhe Sulejmani e kishte si adet, si tradit, shkante dhe rinte në Bejtul Maqdis, në Palestinë, në Kudsi Sherifin, ku rinte me muj në itikaf ose qëndrojke në gjami. Dhe shejtant e dishin që Sulejmani është gjallë dhe vazhdonin rrugën punën e tyre dhe nuk ishin mundësi që ata të lajthitin dike nga rruga e drejt e Allahu Dhul Gjelal ose nga parimet e Sulejmanit alayhi salatu wasalam. Sulejmani u plak dhe merrte një shkop në dorën e ti dhe shkonte rrinte në gjami gjatë dhe vdes Sulejmani në gjamin e Kudsi Sherifit, ku shejtant një vjetë mendonin se kjo është gjallë prap dhe punonin pun të marë, në dhaja, pun të mira, se mendonin që kjo është në gjami dhe është duke qëndrua të në itikaf. Mirë po, pasi që urdzu, pas një vjetë që urdzu Sulejmani sa më ka shkopi ti, e kuptun që ka vdek kjo pejgamber, kjo mbreti madhë, kjo për të cilin Allahu Dhul Gjelal krej sundimin e kësaj dunjaja ka ban dorën e ti dhe mandej shejtan fillojnë punën e tyne të keqe, të lajthitin njerëz nga rruga e drejt, të qesin e rrugën e shtremë, të ushtin njerëzve në kokat e tyre dhe vezveset e tyre që të adhrojnë edhe dikon tjetër, ju vetëm Zotin Dhul Gjelal, dhe të larguen nga parimet e Sulejmanit a.s. Tu dhe përfundon jeta e këti pejgamberit madh Sulejmanit a.s. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.